Dyndje në Irland, shqiptarët në shtetasit më të refuzuar. Shqiptarët thyen një tjetër rekord në fushën e migracionit kësaj radhe në Irlandën e largët. Si pas burimeve zyrtare të aeroportit të Dublinit, gjatë vitit që pëmbaron janë pikëri shqiptarët në majën e listave të personave që është refuzuar hyrja në teritorin e Irlandës. Të dhënat përfshin vetëm refuzimet në kufirin brenda aeroportit, që duke qënë Irlanda një ishull janë gjithsesi një pjesë e mirë e refuzimeve totale. Si pas të dhënave, 487 në shtetas shqiptar janë refuzuar të kalojnë kufirin për arsye që shpeshherë kanë të bëjnë me mungesën e dokumentacionit, por edhe nga precedentet penal të personave në fjalë. Shqiptarët ndiqen më pas nga brazilianët me 459, georgianët 365, kurse më larg gjenden bolivianët dhe afrikanët jugor. Sipas të dhënave zyrtare të vitit 2016, shqiptarët që banojnë në Irlandë në mënyrë të rregullt ishin 727. Një shifër relativisht modeste kjo, por që analizuar bashkë me të dhënat e refuzimeve mund të çojë deri aty, ku mund të thuhet që Irlanda po zbulohet nga qytetarët tan si një destinacion gjithmonë më shumë i preferuar për të ndërtuar një jetë të re për ta dhe familjet e tyre.